Zyrtarisht, nga 1 prilli, faturat e energjisë elektrike do të shtrejnëtohen për 15.4% për të gjitha kategoritë. Zyra e regulatorit të energjisë vendosi për këtë nivel rritje të tarifave me arsyetimin e ruajtjes së sigurisë së furnizimit. Kjo rritje është rritje minimale për të reflektuar ose për të pasur furnizim të vazhdueshëm me energji elektrike gjatë vitit 2023, përkatësisht edhe 3 mujore në parë të vitit 2024. Rritja do të jetë lineare, duke ruajtur diferencen aktuale ndërmjet konsumatorve shtëpiak dhe atyre komercial, si dhe tarifave të larta dhe të ulta. Kemi rritje lineare për gjitha kategori, edhe duke përfshirë edhe konsumator që i përkasin kategorisë 900 kW edhe konsumator që i përkasin kategorisë ose që konsumojnë më tepër se 800 kWh gjatë muajit. Kë vendim i prek gjitha kategoritë të konsumatorve, mbarë se ata tash e kanë një mundësi e cila është që konsumatorët i lusin që të konsumojnë sa më shumë energji gjatë orëve jashtë pikut kur çmimet e energjisë janë shumë të pavarshme. Me mesatarin 60-40 të shpenzimit tarif e lartë, tarif e ulët, konsumatorët shtëpiak që shpenzojnë 450 kWh në muaj do të paguajnë 4,18 € më shumë, 800 kWh në muaj 7,23 € më shumë, ndërsa për 1200 kWh do të paguajnë 13,80 € më shumë. Në një përgjigje për ATV-n ditë më parë, qeveria njoftoi se do të marrë vendim për subvencionimin e familjeve pas publikimit të strukturës tarifore. Struktura tarifore e sakt pritet të publikohet të hënën.